Që në atëherë le më tani. Gjithmonë i kam patur marrëdhëniet kështu. Lori, mos fol, unë jam tu të pyet tjetër gjë, mos fol të gjona, se vetëm që vjenën... Lori, jetojmë në një botë që secili ka lirinë e vet. Lirinë e vet. Nuk kemi dot një komunikim të saktë, të barabartë, Po flet idiotësina, po flet gjona që s'i ke fol, kur është dash me fol. Në kohë jemi. Po i them tani. Edhe kam treguar duke qenë bashkë me ty, duke vazhduar të rrija me ty. Ti Lori, nuk kam qef me ta thanë po ti je pa besë. Je tregu e pa besë, jo mos e merr në atë kuptimin po ti me mu më ke thonë du shumë je zemra ime du shumë, kam shpirt, kam ashtu, kam ashtu. Jo, prit, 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 më le të flas, të lutem, po ta them në sy. Fort, unë kam që vazhdoj të flas me ty. Ti ke shkuar te dhoma e krimit çka s'ke thënë për mua. Kam unë që vazhdoj të rri brenda asaj shtëpie me ty që më thua këto fjalë. Unë Lori, mos e merr për kështu, unë po ta them çka ke bë, Lori. Unë lutem me Zot, Jozi, që ti mos jesh kështu jashtë, ti merr një Lori, Lori, dëgjo këtu. Ti merr veten tënde në qafë se e the fjalën, unë s'marr askënd në qafë. Ti merr në qafë mu me këto fjalë. Në rregull? Me këto fjalë që i ndryshon s'ka fryn era, merr veten dhe mu në qafë. E kupton se sa i rëndë që je. Jo, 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 unë jam super i drejtpërdrejtë. Tani, unë po të them. E kupton se sa i rëndë që je. Je shumë i rëndë. Pse je Je shumë i rëndë, Jozi, je shumë i rëndë. Si njeri je shumë i rëndë. Ti ishe i rëndë për veten tënde, sa je me të tjerët. E di sa bota të ku do ishte. Jam i drejtpërdrejtë. Kjo bota të paktën këtu brenda mua do ma kishte bërë shumë më të bukur. E kupton? Po pse mo zemër kur ti s'ja ke bo vetes mo Lor? Je i rëndë vetëm me mua. Po kush je ti mo zemra? Kush je ti ti më po. numërosh mua të gjitha të këqijat që unë kam. Kush je ti? Mirë mo zemra ime. Kush je ti? Në rregull. Kush je ti more s'të pëlqej more ik o zemër. Mirë mo shpirt. Jo mo jo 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 këtë fjalë duhet ty me t'i thon. Ik. Të lutem ta. Ik, mu zhduk, ik. Mirë, kaq. Zhduku ti dhe unë jo, bashkë u zhdukshim të dy. Ik. Të lutem, kupto. Jo, ti Kush je ti sa ftyra ke ti mo njeri, sa ftyra ke ti njeri, që më thu, më ke kap me zor, me më puth, Akoma. dhe më thu të du, të du je krenaria ime, je fati im i jetës që i. Pse, ti dashke një njeri. Diskutimit e A-ja, ne arrim dhe te Zh-ja, e ti kthehesh te pyetja A, jo shpi, jo shpi, se nuk e kemi zgjedh. Po ti jo, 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 nuk e falur këtë gjë, ti s'ma ke falur këtë gjë. Nuk e kemi zgjedh akoma. Ti mund të kesh falur atë gjë e Gjestit, Ti mua fali, për atë s'ma ke falur, ti ke vajtur jashtë, e ke marrë...